është faza e parë, ka pas një numër të madh të qytetarëve. Realisht në mëngjes ka qenë një grup i madh, kurse dikun ka ora 10 kemi qenë bashkë me zëvendës, po mendoj me kryesuesin, në fakt në Gjatuglanin i kemi vizitu, po mendoj qytetarët edhe këta që janë duke mbledh peticion. Shpresoj që me këtë ritëm do shta nesër të kryhen, po mendoj pasi ka qenë një fluks i madh i qytetarëve të cilët shpejt e kanë arritur atë 20% dikun që janë 3.640 votat, të cilët janë veç një hap i parë për në hapet e mëtyteshme në bazë të udhëzimit administrativ, i cili, si dihet, është i aprovuar nga Ministria e Administratës Publike në shtatorën e vitit kaluar, 2023. Dhe cilët janë hapat tutje? Duhet të vinë në kuvendin komunal kë peticion apo do të shkojnë në KCZ? Realisht, ne jemi si urë ndërlidhë, se për ndër asamblea komunale, këto ndër në shkrimet, ne do t'i dërgojmë për mendoj për në Komisionin Qendror Zgjedhor, ose teknikisht si do t'jetë për mendoj e organizume, dhe atëherë veç do t'i ipën mendoj Komisionin Qendror Zgjedhor, i cili në procedurë shkanë edhe verifikanë a janë mendoj procedurat e tyre të cilat nuk janë përmëndoj procedurat tonë, po realisht shikohet a janë këto në shkrime valide dhe a janë nga regjistri i votuzve të komunës Veriurit Mitrovicë. Dhe edhe një pyetje do ati bëj, a nënkupton kjo çfarë ndodhi sot, pra që qytetarët sërb ende dirigjohen në një form të tilë, pra kur ju jepet urdhër dalin me njëherë dhe i nënshkruajnë? Dibran, është ndoshta edhe mira e keqja e kësaj. Na, unë po flasë si qytetar, tash edhe po arrit ai legitimiteti dhe legaliteti, pra është e mira e kësaj që ka një fluks i madh, po prapë është ajo që e prish këtë jeshinë e kësaj demokracie, pra që janë akoma në urna, mirë po prej ajde kushtimisht teme për disot qive kështë një keqe shumë e vukit, po është një hapë shumë i madhë për qytetarët, pasi dhe nga dalë pëmsohën, më të harrojnë që gjitha këto regulore edhe gjitha këto arrijet të ajë legitimitet dhe legaliteti kërkuar, pa shkojnë në bazë të ligjeve të Republikës e Kosovës, këta qytetarë, sa do që themi kushtimisht në thojë, zë jenë të manipuluar, janë duke bërë, duke kërkuar në të drejt ligjure, të cilën para ligjit të gjithimi, po mendoj, të barabartë, edhe shpresoj që një thirje tilë dhe do tjetë në vazhdimin tjetër në fazën e dytë, po flasim ku të vinë momenti për zgjidhja, tërveç ka levizit të reja, pra do tjetë edhe një partij e reja cila është veç aktive, është zëtri Aleksandar Arsenijević me Demokracinë Serbe, pra një partij e cila do tjetë kushtimisht themi një parti e cila nuk është e dirigjume dhe cila nuk është në vijën e listë sërbe, dhe ndoshta ndërkohë dherë ta gjithësa të shpallën gjithë do të kemi edhe këtë demokraci do të zhvillohet, do të ketë edhe më shumë subjekte politike sërbe, para zetash pasi komuniteti sërbi janë në shumicë, kurse edhe ne partit të komunitetëve shumis do t'i bashkangjitemi kësaj demokracie dhe kjo është vishë një levizje e cila dal nga dal po arrin që edhe testi i demokracisë në nivelin e komunës tonë, pra në nivelin lokal që të kalot në sukses. Falemderit shumë, zotë Zadiku, për kohën që gjetë të lidhësh drejt për drejt për ne. Ishte kënaqësia ime dhe shpresoj që tash veç do të vinë lajme të mira dhe nga qyteti që jeni mësuar të Mitrovicë të jetë lajme pak jo të mira. Kjo është definitivisht një lajme mirë, pas targave, pas fatorimit të rrymës, pas i po trajtojnë me barabash, shpresoj që dal nga dal do të kthehet gjitha gjërat atje ku duhet në normalitet. Dhe shpresoj që kjo Kosova e vogël do të jetë aq e madhe që të akomodojë të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Faleminderit shumë, do vazhdojmë.